Një kallëzim penal për aplikacionin aktivisti u depozitua në SPAK nga deputeti demokrat Erd Bylykbashi dhe përfaqësuesi ligjor Ivi Kaso. Ata kërkuan marrje nën hetim të kryeministit Rama dhe gjithë zyrtarëve të tjerë me argumentin se po cënohet liria e votës. Deputeti Partisë Demokratike Erd Bylykbashi së bashku me përfaqësuesin ligjor Ivi Kaso ju drejtuan këtë dëprem te prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Ata depozituan një kallëzim ku kërkuan ndalimin e funksionimit të menjëhershëm të aplikacionit aktivisti me argumentin se cënon sekretin dhe lirinë e votës. Të ndalet dhe të vijnë përpara përgjegjësisë të gjithë këta individ që po dhunojnë sot të drejtat e shtetit shqiptar, të drejtat e zgjedhësve dhe sigurisht i bie barra këtij institucioni që të filloj dhe të krijoj një situatë ku ndoshta zgjedhësit fillojnë të kenë besim të një proces zgjedhor tashmë i brutalizuar. Sipas deputetit Erd Bylykbashi, SPAK duhet të veprojë me forcë pasi po dhunohet e drejta e zgjedhësve. Ne do ta çojmë përpara këtë kallëzim, kërkojmë nga SPAK-u që të veprojë me forcë, jo si në rastet e tjera, nuk mund të tërhiqet zvarrë. Një çështje e tillë që ka të bëjë drejt për drejt jo me kontrollin e votës, është shumë herë më keq. Ka të bëjë me kontrollin e zgjedhësve. Një kontroll sistematik me një plan kriminal, me një veprim të strukturuar kriminal që fillon që e ka burimin drejt për drejt nga kryeministri, nga Këshilli i Ministrave, i shtrirë në të gjithë administratën duke dhunuar haptazi të drejtat e zgjedhësve në Shqipëri. Në kallëzimin penal, Selia Blu e përfaqësuar nga Sali Berisha akuzon kryeministrin Rama, antar të Këshillit të Ministrave si dhe gjithë drejtuesit e institucioneve vendore e qendrore për 9 vepra penale, mes të cilave ajo është përdorimi të detyrës, ndërhyrjeve të padrejta në jetën private, por dhe grupit të strukturuar kriminal, si dhe korrupsionit aktiv në zgjedhje.